Përshëndetje, po fillojmë intervistën e radhës me trajnerin Tetova, Futboll Klub Egnatias për ndeshjen që do të zhvillohet ditën e më 31 mars në stadiumin e Ballshit me Bylisin. Profesori vjen në këtë takim me një ngjeshje të, të, të stërvitjeve, ngjeshje të ndeshjeve, por për më shumë E ka fjalën trajneri Tetova. Përshëndetje. Tetova, pa pasur kohë të merrni frymë, duhet të luani transfertën ndaj Bylisit, teksa në mesjavë sfiduat Vllazninë. Si po e përballoni kalendarin e ngjeshur? Është shumë e vërtetë kjo, po themi që edhe para pushimit kombëtares, por dhe tani kalendari është i ngjeshur, ishte siç ishte ndeshja e parë me me Vllazninë, që pak më flas për vete, për kontingjentin. Mendoj tani më janë rikthy, kemi rikuperu tre lojtarë, Mendoj që prap afër është, por mendoj që me me kontingjentin që që do kem në në vazhdim, mendoj që do të përballojmë ndeshjet mirë. Profesor, si ndiheni kur ende nuk e keni kontingjentin e plotë? Sapo e thashë, normalisht çdo trajner duhet ta ketë kontingjentin e plotë. Kjo ka shqetësu jo pak ekipin tim, sepse gjatë çdo jave kemi pas ndryshimin e 3 apo 4 lojtarëve. Por mendoj që nga nga dita e sotme, mendoj që grupi është është mbledhur dhe është të gjithë stërvitje. A keni probleme pezullimesh apo dilema për formacionin? Jo, pezullime nuk kemi, siç e thashë, janë rikthy gjithë lojtarët, përveç Malotës edhe Ndrecës. Malota i cili tani më ka filluar me me grupin, kurse Ndreca akoma. Grupi tjetër pastaj është i plotë. Kurse për sa formacionin, mendoj që këto dy ditë do të shikojmë diçka. Tri barazime radhazi, a janë shumë për një ekip si Egnatia? Jo, s'janë shumë fare, sepse fundi çdo gjë në kampionat bëhet me pikë dhe barazimet janë pikë. Kështu që mendoj jemi aty, jemi të parët. Objektivin e parë që jemi në Final Four e kemi arritur. Tani kemi objektivin e dytë për të qenë i pari ose i dyti, për të fituar atë barazimin, por megjithatë kjo do të ngelet në vazhdim pastaj. Siç e thatë, Egnatia është ekipi i parë i kualifikuar zyrtarisht në Final Four. Çfarë do të thotë kjo për ju? Mendoj që është viti i dytë i një eventi shumë shumë të bukur që bëhet në Air Albania në Final Four. Mendoj që është viti i dytë radhazi që ne jemi në Final Four dhe kjo tej mase na na gëzon. Mendoj pastaj që ajo më e mira të jetë fitimi. A do të bëni më shumë rotacion në formacion, duke menduar tashmë edhe për Final Four, për të shkuar atje me të gjithë grupin dhe në maksimumin e formës? Do të shikojmë, do të shikojmë, nuk kam vendosur gjë për këtë sepse siç e dimë, të gjithë ne mbyllim muajin e Ramazanit. Tani më dihet që kurba e lojtarëve, unë kam 13 lojtarë që kanë majtë Ramazan dhe mendoj që është një ogur i mirë paktën kështu e mendoj personalisht dhe do të shikojmë pastaj si do të jetë gjendja e tyre dhe me lojtarët që do të vinë ose që janë kthyer nga rekuperimet ose nga kartonët dhe do të shikojmë format e rotacionit. Faleminderit. Faleminderit juve.